Dita e sotme shënon afati në fundit për dorëzimin e emrave të kandidatëve për deputet për partitë politike në vend që do të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Ndërsa në kampet e mëdha mungon informacioni zyrtar mbi emrat e përfaqësuesve, partitë e vogla kanë nisur tashmë dorëzimin në KQZ të emrave për katës apo prezantimin e tyre. Kështu, Partia Lëvizja për Ndryshimin Josefina Topallit është e para që ka dorëzuar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve listat e kandidatëve për deputet. Vetë drejtuesi e kësaj force politike ka zgjedhur edhe qarkun e Durrësit për të garuar duke shfrytzuar mundësinë që japin ndryshimet bora në kodin zgjedhor, sipas të cilit mund të kandidojë njëkohësisht në katër qarqe në Durrës, Tiranë, Lezhë dhe Shkodër. Ndërkohë, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kremati, në një konferencë për shtyp para ditën e sotme ka prezantuar përfaqësuesit e kësaj force politike që do të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Emri i parë në listën e qarkut Durrës është ai i drejtueses politike të këtij qarku, Elona Guri, i pasuar nga Bahrisha Qiri, Eno Karapici, Shamsi Prenci, Kontiana Kuçi. Ndërkaq, Partia Nisma Thurje ka prezantuar 177 kandidatët për deputet në 12 qarqet e vendit. Në qarkun e Tiranës, Durrësit dhe Korçës, Nisma Thurje do të dalë me 2 kandidatë, ndërsa në qarqet Shkodër, Lezhë, Elbasan, Fier dhe Vlorë vetëm me 1 kandidat. Edhe kryetari i kësaj force politike, Endrit Shabani, do të kandidojë në 4 qarqe, njëri prej të cilëve është Durrësi, si dhe në Korçë, Shkodër dhe Tiranë. Në Durrës Shabani do të jetë i pari në listë i pasuar nga mjekja e Griselda Allushi. Megjithëse më herët ai kishte prezantuar si kandidat për qarkun e Durrësit mjekun e njohur Artan Koni, emri i tij nuk shfaq më duke u zëvendësuar me një tjetër mjeke. Po kështu, nën kryetari i Bashkisë së Durrësit, Florian Tahiri, ka dhënë dorëheqjen pasi pritet të përfshihet në listat e kandidatëve për deputet. Tashmë do duhet të zyrtarëcohen emrat e kandidatëve për deputet të partive të mëdha, ndërkohë që afati i fundit është mesnata e sotme.